Kuvendi ka votuar përheqjen e imunitetit të ish zëvendës kryeministit Ilir Meta me 128 vota pro dhe 2 kundër. Në këtë mënyrë hapet rruga për hetimin e tij nga prokuroria për videon që ish ministri i ekonomisë Dritan Prifti publikoi në fillim të janarit të këtij viti dhe ku Meta çfaqe duke bërë presion për një tender. Në fjalën e tij para votimit Meta u shprehi zgënjur nga kërkesa e prokurorisë, sjell në kuvend përheqjen e imunitetit të tij, ku nuk bën të ditur rezultatet e ekspertizës e ekspertit amerikan që sipas tij vërteton manipulimin e zërit dhe titrave në video përgjim. Kush nuk e ka mohuar që në atë video ka qenë Ilir Meta apo edhe përgjusi në fjalë? Absolutisht. Unë që fillim kam thënë po, unë jam Ilir Meta. Edhe prokurori e kam pranuar këtë gjë. Problemi ka qenë manipulimi i zërit, i bisedës, i titrave. Dhe në këtë drejtim kjo ishte ajo që duhet kishte sjell prokuroria prej kohësh, por që në fakt eksperti amerikan paktën edhe pra sa sjell prokuroria, sepse do të na duhet të shikojmë ekspertizën në anglisht edhe të ekspertit të amerikan, është pikërisht ai që thot për sa i takon segmentit të audio. Unë nuk isha në gjendje të pastroja segmentin audio të videos me pajisjet që pata në dispozicion, pra materialet të cilat jam vënë, që do thot se eksperti amerikan praktikisht ka rëzuar të gjithë bisedën, sepse ai nuk ka që në gjendje thot asë sa shkallë e gabimit dhe asë nëse kjo është apo sësh i bisedë e montuar midis dy personave. Meta u shpreh se ka mëse një muaj që ka kërkuar nga prokuroria që të hetojë në lidhje me videon e montuar dhe tashmë nuk ka sjell asnjë provë përveç se është bazuar vetëm në dëshmitarin Dritan Prifti që ka përgjuar veten duke bërë korrupsion. Por natyrisht nuk habitem për këtë instrumentalizim politik të prokurorisë. Pra edhe vjen këtu pas i provë, por vjen këtu vetëm e një dëshmitar. Edhe në kohën e sigurimit të shtetit duheshin dy dëshmitar. Cili është dëshmitari mbi cilin nisë kjo çështje? Është ai i cili, masi habitur pse ka kapur veten me presdorë, se ka katruar vetë çonte orën që ka regjistruar mua, ka çuar të njëjtën orë, pra si standard, po ku ka regjistruar vetëm e tij në shtëpinë e tij. Dhe përsëri fajin e ka Ilir Meta. Sepse këta janë të çuditshëm. Marrin erot, numërojnë erot, i fusin gjep dhe gjitha këto i bën për provuar korrupsionin e Ilir Metës. Pra ky është dëshmitari juaj më i fllihur se ata të sigurimit të shtetit 30 vjet më parë. Faleminderit. Unë do të shkoj në prokurori dhe vazhdimisht do të njoftoj parlamentin jo për çështjen e Ilir Metës. Kam 20 vjet që më sheq imuniteti, që në shtator 92-shit. Por për çështje e 21 janarit, sepse nga manipulimi, nga montimi i kësaj video, nisi 21 janari, nisi gjakderdhja e shqiptarëve të pafajshëm dhe garantues i këtij montimi ka qenë një dhe vetëm një deri në fund. Ai është pikërisht kryetari i Partisë Socialiste që do mbajë ai pjesën e tij. Faleminderit. Kryetaria e kuvendit deklaroi se të njëjtën e ardhshme do të votohet për heqjen e imunitetit të deputetit dhe ish ministrit të ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës Dritan Prifti, i akuzuar për korrupsion nga prokuroria. Akuza ndaj Priftit u ngrit pas kshyrjes së aparatit të përgjimit me të cilën Prifti kishte regjistruar ish zëvendës kryeministrin Meta. Ekspertët amerikan kanë konstatuar se në aparatin e përgjimit ishte edhe një regjistrim tjetër, të cilën Prifti kishte kujtuar se kishte fshirë nga memoria. Në këtë regjistrim, ish ministri Prifti shfaqet në bisedë me një varësin e tij për një aferë me vlerë 70.000 euro.